A e dinin sepse në avion hipim nanën e majt? Udhëtimi me avion shpesh kërkon të bëjmë vetes disa pyetje të reja, kryesisht për shkak të procedurave specifike që shpesh nuk i vëmë re. Njëri prej tyre është hyrja në avion. Pse është gjithmonë nanën e majt të aeroplanit? Zgjedhja bie në njërën anë kryesisht për shkak të stafit që pala tjetër mund të përdor për të shtuar karburante për të vënë ndonjë bagazhe të tjerë. Përveç kësaj, pilotët zakonisht ulen në anën e majt pasi e bën më të lehtë të vlerësojnë distancën e avionit dhe ta parkojnë më mirë atë. Ka një shpjegim tjetër që rënjët i ka në traditën detare. Më parë, njerëzit duhet të hipnin në anije vetëm në të majtë, kështu që prodhuesit e avionëve ndoqën të njëjtën shembull. E vetmja mënyrë që mund të hyni në të dy anët është nëse fluturoni me një avion më të vogël.